Vendimi I qeverisë për rihapjen e shkollave pa marr asnjë mas paraprake, pa shtuar asnjë qindark në fondin e buxhetit të arsimit, është sa I papërgjeshëm, aq edhe I rrezikshëm. Ndonse kanë mbetur pak më shumë se 3 javë nga fillimi I vitit të ri shkollor 2020-2021, qeveria ende nuk ka një udhëzues të detajuar, nuk ka një plan masash, nuk ka protokolle të sigurisë për mjediset dhe ambientet e shkollave. Nuk ka as buxhet shtes, nuk ka investime për ujë të rrjedhshëm në çdo shkollë, nuk ka masa për dezinfektim periodik të ambienteve shkollore, as masa për distancim dhe mësim me turne. Me sa turne do të zhvillohet mësimi, sa të gjata do të jenë orët e mësimit? Çfar do të bëhet me programin e dështuar mësimor 3 lëndë në 6 orë? Po me klasat kolektive çdo bëhet, po me klasat e arsimit profesional që duan edhe më shumë masa shtesë. Numri I nxënësve në një klasë, ky informacion akoma nuk është dhënë nga qeveria pasi ajo është pa përgatitur. Ende nuk ka një plan për sigurinë e fëmijëve tanë. Ndarja në turne dhe ulja e numrit të nxënësve në klasë do të kërkoj rritjen e numrit të mësuesve dhe mësues vendimës. Por deri tani nuk ka asnjë njoftim për këtë nga qeveria. Si do të përballohet nga mësuesit në mënyrë që orët e mësimit të bëhen cilësore, të mos bëhen shkelë shko dhe fëmijët të marrin më të mirën nga mësimi në klasa? Qeveria nuk ka një përgjigje. Problem është përballimi financiar nga ana e familjeve. Në kushtet kur çmimi I teksteve është rritur çdo vit, çmimi I mjeteve shkollore është rritur çdo vit, mendoni në kushtet e pandemisë sa shpenzime shtesë mund të kenë prindërit për të blerë masa mbrojtëse, për të blerë maska, dezinfektant apo dhe doreza për fëmijët e tyre. A do ta marrë përsipër shteti garantimin e tyre falas? Vetë qeveria ka pranuar se janë mbi 10.000 nxënës që nuk kanë mundur të bëjnë mësim online për shkak të pamundësisë dhe varfërisë. Si do t'i bëjnë ato orët plotësuese? Në këtë kohë të rrezikshme për shëndetin dhe jetën, kryeministri në ikje ka detyrim që të siguroj çdo fond shtesë për përballimin e masave elementare për sigurinë e fëmijëve në mënyrë që hapja e shkollave këtë vit të ri shkollor të mos rezultoj një katastrofë shëndetësore. Boll më me fjalë, boll më me shfaqje, koha nuk pret. Qeveria të reagojë urgjentisht.